Gatitet, Zoti flamur noka. Nderuar zonja kryetare e kuvendit, nderuar koleg deputet, nderuar qytetar që na ndiqni. Kisha edhe unë shumë dëshirë që të flisja për Darwinin dhe për luftën brenda llojit, por tani që ne flasim janë 9000 qytetar të Tiranës çdo orë që përdorin transportin publik. Ka qenë kaq ky numër. Dhe për ata banor të asaj zone ku unë banoj, edhe ku shërbej, zgjohen herët në mëngjes, marrin rrugën drejt Tiranës, për të shkuar në spital, për të shkuar në treg, për të shkuar në gjykatë, po deshe. Është jashtëzakonisht e rëndësishme se ku do shkoj ky shërbim. Çfarë do bëhet për këtë shërbim? Se e kuptojnë që ka ardhur deri këtu. Po, nga disa autobus dhe disa linja që sishin atje, më përpara. Sepse kësaj bashkësie, qytetarësh, këti qyteti që shtohet çdo vit, me 20 deri 25.000 banorë, ku i shtohen 8.000 makina në vit, të lëvizësh, në këtë qytet është jetike, është jashtë zakonisht e rëndësishme. Dhe demokracia në rrugë, jo ajo e molotovve, se ajo është pseudo-demokraci, demokracia në rrugë e lëvizjes qytetarit, me këmbë, me biciklet, me transport publik, me makinë, automjetë, po edhe e atyre që e ndëronin me tram, besoj që është një gjë e cila është jashtëzakonisht e rëndësishme, është një realitet për cilën ne duhet të japim llogari dhe për cilën ne duhet të angazhohemi. Dhe ky është ftesa sot, nga kjo shumicë socialiste. Është një ftesë për të vazhduar udhëtimin drejt me modernizimit të shërbimeve të këtij qyteti. Natyrisht që janë shtuar metrat, kilometrat e kursive të dedikuara autobusëve. Natyrisht që janë shtuar linjat, siç thash më përpara. Natyrisht që janë shtuar kilometrat e shërbimit nga 375 nga 169 kilometra në 375. Natyrisht që janë rritur numri linjave. Natyrisht që është ulur frekuenca e pritjes, kohës pritjes, nga 37 minuta, pra ka njerëz që ndërsa po ta masësh kohën që presin autobusin, transportin publik të mbri për të udhëtuar, shpenzojnë shumë kohë. Kanë shpenzuar shumë më tepër. I bie që të kenë kaluar ndoshta një jetë të dytë duke pritur, por që është shkurtuar kjo kohë. Tani të gjitha këto arritje, të gjitha këto përmirësime të ndjeshme, nuk mundet të na lënë neve të vim këtu dhe të thjesht të flasim për të ndjeshme. Sot kur Tirana ka orët e pikut, që krijohen nga gjitha ajo shumicë njerëzish që përveç banorëve të rinj të qytetit tonë dhe automjeteve të reja në këtë qytet, janë ata të cilët hynë dhe dalin në Tiranë për të ndërvepruar me tregun, për të ndërvepruar me institucionet, për të ndërvepruar me të afërmit e tyre. Çfarë do të bëhet? Dhe ky është projekti. Tani nuk eksperimentojmë. Nuk eksperimentojmë sepse projekti vjen me partner të besueshëm. Dita e Europës, tha kolegja. Po. Sot në ditën e Europës, për këtë projekt, për modernizimin e transportit, ne kemi dhe një grant nga Bashkimi Evropian, përveç kësaj kredie që po shqyrtojmë sot.
që e kemi me KFV-n, me Bankën Zhvillimore Gjermane.